Radio Rilindja. Që më ndau nga ti. Elita 5 kënga Shiu. Mirë po për ata që janë në Facebook duke shikuar drejt për drejt dhe një befasi shumë e madhe, për ata që janë Net Radio, FM, DAB, më vjen shumë keq që nuk e shihni kush është para kamerës, është shumë interesant që është një befasi shumë e madhe që se ka prit kërkush as unë vet, as Stafi, as ju shqiptarë regji. Kush tjetër pos Big Mama, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta, përshëndetje për ty, përshëndetje për gjithë dëgjuesit e radios tuaj. Përshëndetje. Faleminderit, me vërtet kënaqësi e madhe. Unë për ato e thash ata që nuk janë drejt për drejt në Instagram e sigurisht shohin mirë, po në Facebook kanë mundësi që tash më jemet po edhe një përshëndetje kushton pas orë mos harroni për reagorin, një like me kuën që ashtu isha bërë pasanik. Kënaqësi e madhe që jeni në studio. Edhe gjetë kohën më në studion e Radio Rilindjes bashkë premten, po çfarë është qëllimi që është Big Mama këtu? Çka është qëllimi? Qëllimi një herë unë desha të ndërhyj për ata të cilët na shikojnë, unë direkt prej shtratit ko marrë, sa thashtë të bëj një pik së gjumë, po nuk munda të mos të vi këtu këtë radio, kur dëgjova se ka një radio ku dëgjohet muzika shqipe, fole gjuha shqipe, edhe pa tjetër që isha këtu t'jem prezent edhe t'i përshëndes gjithë dëgjuesit e juj. Arsyeja sepse jam unë këtu në Oslo, është se unë nesër mbrëma do t'jem me një fest familjare të familjes me mishaj, prandaj ko marrë këtu. Prandaj jam në Norvegji. Do me thonë diçka private. Jo në koncert që s'po dim na, s'po dim. Jo, në koncert s'm keni thirr hala, po më thirrin familjet vet. Ju shoqatat po organizoni për vete, thirrni këdoni vet, edhe kur shihni se na kanë thirrë kush, hajde edhe ti këtu në emision. Me të vërtet pra vjen keq se kemi me bëni koncert gjithçysh mirë, po shumë parë vetë s'po kena. Kush është punë si kemi? Kush i lypi parë juve? Jo, po. Am keni thirrë ju mu? Ju s'm keni thirrë mu, thirrni hala s'm keni as ftesa as gjë s'm keni bë. Parën kërkush do përmeni. Ju njerë bëni ftesën, pastaj nisni kani, s'kemi pare, kështu pak sa bë malire. Edhe bëjmë diçysh, ne. Na kanë tut, ne kemi pas disa artista, kemi pas disa. Masi s'keni edhe ju pare këtu në Gurbes diçka më ju thonë. Po kena kredita shumë, se pare kena, ajo veç kapital ose kështu të kesh nuk po kena hiç. Bëre ju mujni me pagu, ne kena edhe kredita edhe s'po mujni me pagu. Kom dëgjuar ato, me vërtet. Mirë po, çfarë më bë? Ma më menja që ka marrë koha me siguri se do ta kemi Big Mama me një staf të asaj, për shembull ku e kompleton ajo vet, edhe vjen në Norvegji e bëjmë një bum të madh, një event që takon Big Mamas. Tregona pak projekte që je duke punuar. Tash jenë në televizion në Estonia, po? Po, jam. Çka ndodh, për shembull, sa projekte ki që janë duke shkuar përveç atyre që je duke punuar? Kam shumë projekte s'dikat janë nisi, edhe bile nuk më funksionon truni bashkë për momentin se jam aq e lodhën, jam aq pa gjumë, kam gati 2 javë 3-4 ditë që jam në për rrugë, kam fillu konceptin e ri të emisionit, emisioni jo që diçka jo e njohur për publikun, ata të cilët më kanë ndjek e kanë di që para këtij sezonit zi përzi unë isha me Mama Strip, ku vizitoja gjitha troje shqiptare, kalum gjithë qytetet e Maqedonisë, Kosovës, Shqipërisë, Malit zi, edhe pastaj u kthym në studio, po unë Big Mama si Big Mama nuk mund të ri me një vend, më han mu studioja, kështu që u ktheva te ai koncepti ku e gjeja veten më smiri, te Mama Strip. Po nuk doja ta përsëritja gjën që e kam bë. Sërish t'i kaloj edhe një herë gjitha vendet që i kemi bë, edhe mendum diçka më gjarë, një projekt më të madh që është normalisht me buxhet shumë më të madh, kushton shumë, ta bëjmë Mama Strip në përbot. Po faleminderim i takon Fibulës, i të cilët na mundsojnë këtë emision, këto shëtitjet tona, aventurat tona. Ne fillum me Mama Strip në përbot, startin e kishim me Dubajin, ku ditën e diell, pas nesër, fillon edicioni i parë në televizionin RTV 21, TV 21 Maqedoni dhe Kosovë, nga ora 15:30. Do të jetë një emision 1 orë gjys, ku thash nuk është diçka jo e panjohtur, traditat, kulturat e vendeve të ndryshme, kështu që Dubajin, ata të cilët nuk mund ta vizitojnë edhe pse shtash çdo kush mund të vizitojnë, ofertat ka të lira të mira, nuk është diçka e paarritshme për
çdo kënd, po unë mundohem ta sjell diçka në frymën e Big Mamës, aventurat e Big Mamës. Besoj se do t'ju pëlqen shikuesve atë kënaqësinë time ku kënaqem unë ato shëtitje, kënaqet edhe publiku nëpërmjet ekranit. Ajo është projekti që punoj për televizion, po ashtu projektet e mia si këngëtare do të vazhdojnë. Edhe pse mbas sezonit veror, unë bëra një pauzë me televizionin 2 muaj, 3 muaj, u përkushtova muzikës, isha në prahëngje familjare, dasma, mbrëmje të ndryshme, mbarova drejt u kapa punës televizionit, po ashtu jem përgatitje disa të këngave, po doja që ti publikoja para vitit 3, po nuk e di se sa do të arri, njënën besoj se do të arri ta publikoj, po tjerat më mirë të vinë kadal, po të vinë mirë. E po mirë, që ato do është me vetëm se ke lorë muzikën, rasisht edhe atëre po merresh vetëm me para kamerave, mirë po normal që muzikën nuk e rën se edhe aty e ke nis karrierën. Ajo është gjë e parë. Ajo është gjë e parë, do të thonë që Big Mama e ka gjithmonë aty, mirë po tash kur del muzika normal del pak më e avancuar, më e kompletuar për shembull se përpara. Nuk do të thotë që unë kam qenë në televizion edhe jam shkëput totalisht prej muzikës. Ndoshta nuk kam qenë shumë aktive me videoklipe, me këngë, po unë si këngëtare kam vazhduar tër kohës, kam qenë aktive me mbrëmje, kam qenë aktive me me ahengje familjare, kështu që nuk kam heq dorë asnjëherë nga muzika. Muzika është për mu primare, pastaj edhe televizioni. Po pse jo, unë jam një person e cila shoh pak më larg. E di që ka shumë këngëtar të ri, dhe dalin këngëtar të ri, si unë që kam dalë kohën time, shtash dalin edhe këngëtar të ri, normalisht që duhet t'japim hapësirën pak edhe aty, ne? Po unë dalë nga dalë do të mundohem që të futem edhe në botën e biznesit, edhe në televizionit, gjitha ka pak. Kështu që thash, çdo kun jam unë. Çajo është, gjithkund Big Mama, gjithkund për shembull. Ka cilësh që ki Big Mama. Radio, televizion, në skenë, gjithkund. Ajo është mirë. Ato e bën një artist. Normalisht. Edhe unë atë desha të them se një këngëtar i përsosur duhet i ke gjitha. Edhe show-un, edhe këngën, edhe paraqitjen, gjitha. Nuk do të thotë se unë veç do të këndoj, të marrish mikrofonin e dalish të këndojsh. Puna ime si punë është që t'i arktoj unë ato dëgjues të cilët publiku në vin ta dëgjoj Big Mamën, jo vetëm ta dëgjon, po ta shijon, të kënaqet, ti jesh sa më afërt me publikun, t'i ofroj show që ato të arktohen edhe gjatë performancës tante 2 orë apo 3 orë, 4 orë që kanë ditë ka, jo vetëm kanë dëgju, po është kënaq me performancën tante. Unë mendoj se një këngëtar duhet ta ketë edhe show-un, edhe emisionin, edhe zanin, edhe paraqitjen, edhe gjitha. Po që ajo e ka një talent i madh, domethënë, ne patëm një bisedë me një them kështu me një regjisor, Elvis Duro, s'dia që dëgjoj zonin, ai ka qenë në Voice of Albania dhe mikrofoni art, ajo është në Kristiansand në Norvegji, mu tani kishim një bisedë me atë, ku ajo si student këtu, edhe për këto 3 muaj ka arrit shumë, domethënë ka bërë një grup multikulturor të nxënësve të ri, domethënë të fëmijëve në kor, pastaj një vajzë prej Koreas ku do të lozë shqip në piano, një norvegjez do të këndon në shqip, e kështu që këto janë ato talentet për shembull njerëz që i ka se lind me ato, nuk mundesh mu bëu talent kur i bën 12 vjet, po lind me ato për shembull. Mirë, koncepti i ri kur Big Mama shkon për shembull në Dubai, shkon në Cire, mirë po ne të kemi pa që ke qenë në Istanbul. Po. A është ajo koncepti të ri për shembull? Po, është i konceptit të ri. Dubai, në normalisht që janë vendet largshme, na merr kohë derisa të shkojmë me trime, ti hulumtojmë vendet se ku do t'i vizitojmë, çfarë do të vizitojmë, na merr kohë, kështu që unë para kohë kam filluar gati 1 muaj aventurat e mia. Unë pardje më kthy, unë jam për momentin 24 orë pa gjumë. Sa u ktheva nga Turqia, i përmbledhëm edhe disa emisione në Turqi, në Stamboll, në Kapadokia dhe në Dubai. Destinacioni i radhës nuk e di se ku do të jemi, por në tjetë edhe ajo befasi për shikuesit, edhe Stambolli është në projektin e Mama Strip. Domethënë këtu në Norvegji nuk ka diçka ashtu, alove që vjen. Jo, po patjetër që të vi, shqyr Zotit çdo gjë e ka sebepin e vet, ndoshta kjo ardhja ime është mirë për kontaktet, të mudhëzoni, të më ndihmoni, që t'i shfaqim shqiptar, po pse jo edhe shtetin e Norvegjisë sa më bukur për shikues tonë. Normal. Do të vim edhe për atë gjë, po për momentin jo. Për momentin jam vetëm si këngëtare, nesër ne thym kemi babina. Babina, kemi si dasëm, është një festë e madhe për familjen me mishaj, edhe kështu që nesër do t'i arktojmë në maksimum. Po ajo është mirë. Ata cilët janë mysafir do të kënaqen nesër. Sot të shkoj të
lej, do të marr energji, nesër do të jem top form. Edhe ata i kanë tregu gjithëve se po vjen edhe Big Mama. Normalisht. Ato hiç më i tregu unë në aeroport, si kom hyrë në aeroport, kren kanë thënë, nesër jemi mysafirë edhe na aty ku do këndosh ti. Po edhe na po vim. Ju ça lypni babina. Ato veç grata. Veç graja. As si fotograf s'bën më ardha diçka kështu t'ja. Ndoshta si fotograf mundet, po janë vetëm gra, edhe shumica në aeroport ku je Bigi edhe më tregojnë edhe vetë familjar se kanë nis të ftojnë ti thirrin telefon dhe thonë a ka mundësi të marrë edhe dikë edhe atë edhe ti ka unë thash e kam një ide shumë të mirë. Deri qa ore vendohet buka 7:48. Deri në 8:30 e kryjmë me bukën. Prej 8:30 e bëjmë me hymje. me hymje koni bre. E vazhdojmë si koncert. Çive na moshkë ku që skemi, veç një fat çajtore mytën tu pi çaj. Nuk e bëjmë një fat. Ani në çajtore bëjnë në Emrami, unë vjedh në çajtore se ka problem, Me pasni edhe na një babina diqysh me thirr diqysh farina diçka. Ju mujni babina, po fatkesh ju mujni me linë, çfarë problem? Vesh me adaptu diçka, po morë nga Afrika ka plot. Për mirë. Të kthejnë edhe ne te koncepti. Për shembull, kur je në këto shtete, në këto vende, në kontinente, a shkoni hulumton për shembull ose gjen shqiptar që jetojnë aty? Apo është në përgjithësi? Shif, gjë më interesante si mu si edhe shikuesit na kisha ardhë shqiptarët. Edhe pse ne mundohemi të shfaqim vende turistike, për shembull një turist për shku në Dubai, çat pika duhet t'i viziton. E kemi atë turin që normalisht ç'a duhet vizitojsh vendet në Dubai apo në Stamboll. Pas asaj hulumtojmë se shqiptarët, njerëz me profesionet ndryshme, njerëz interesante, e kemi konceptin e hapun, çdo vend ndryshon. Kështu që për gjithçka është deraqel, te programi jonë. Deraqel, ma me menja. Ne do të kyqemi në këtë projekt që e kiti, edhe me kompanin, edhe normal që duhet t'i gjejmë disa sponsorët, t'i thëmë që Big Mama vjen mirë, po me pizza nuk mu me pri Big Mama, duhet pak ma ndryshe. Kështu të regoj për shembull ti jenë radio, unë jam Norvegji, kom ardhë gjiroj emision, veç pa prit mas, unë mund të t'hy këtu, dak me kafer, të futem radio, edhe... Vise vjen, këtu jenë, është pjesë emisionit, ishim vizitum edhe një radio në Turqi, ishte shumë interesante ku unë besoni në radjet tona nuk kam dëgju ato këngë shqipe që i shlonin ato. Shajnderen, shankën, kene kanë harru Shajnderen, ato akome ndëgjyshin shankën. Ishte një emocion shumë ndryshe, ishin shqiptarë cilët kanë lind aty, janë rrit aty, jetojnë aty, shkojmë të rokasim derën, kanë kuptu që ne do t'i vizitojmë ato, janë vesh me tirshi. Dhomën e kanë bë si konak, e kanë bë me flamur shqiptar. Aq ishte emocionuese, aq ishte bukur, kishim bë një grupi Karshjaka. Disa shok janë mbledh, kanë shku në Shkup, kanë mësu instrumentin çiftelin me harmonik dhe këndonin këngë shqipe. Ishin shumë momente dhe vizita emocionuese në Stamboll, pikërisht në Stamboll, kështu që edhe këtu do besoj se do të jenë interesante. Ma më menja që edhe këtu, sepse ne për me kënu edhe kemi edhe këngëtarë që kënujnë, edhe në atë zhangër për shembull, mirë po kur vim musafir që kemi si ju për shembull ose na diplomat ose diçka, ne mundohem të presim për shembull se na me të haloni 1990, do me thonë alo, së dim që është 2018, ju për dini që është 2018, Kosova atjeve që ka shku edhe gati ma larkë se 2018, se makiato sene na këtu, po mua më halo, do me thonë me gjezve, me kafe, edhe shumë kemi shef kur vini, për shembull, ose këngëtar, ose artist, ose diplomat, edhe ndëgjojmë, se kreç ka thojnë, neve që i hapim gojnë edhe ndëgjojmë, se është interesant për neve. Ajo është e mira e juvja, për shembull, që na vizitoni. Kështu, riktu edhe pak me neve, se tash po lidhem me një djalë ku do të bashkëbisedojmë pak me një event që do ta bënë ai atje, kur i tregova atij se do të vonohesh pak sepse e kam një befasi, po tha, po unë e njoh, tha Big Mama, tha ajo ka qenë te ne, tha para disa vjetëve. E tash e kam në Gjevdet Kilmendi, tash shohim se a është e vërtetë ajo. Gjevdeti në lidhje këtu, që pra thirrëm Gjevdetin edhe me siguri se na tregon pak më shumë. Mirëmbrëma Gjevdet, je drejt për drejt në Radio Lindje, dhe kështu që karshime është Big Mama ka dale kur fol, do me thonë mës adin që apo fol. Dhe se është edhe të na incizu, këtë këtu dalin televizion, niste një po bëhem hora diçka.
Na bashkëbisedum pak për eventin që do ta keni ju atje në Arendal, në një qytet, domethënë thirret Arendal, atje ti kallzoj Big Mama se ku është Arendal, se mos po kujton fare Dubai. Është Arendal, domethënë ka deti, ka shi anglis. Ajo pjesa norvegjise atje. Edhe më tregova Gjevdeti që do të je këtu sonte me ne dhe ai tha se kemi nejt me Big Mamën para disa viteve. Gjevdet tregona pak? Jo Bigin kem net po thonë Bigit skubin of besim ai ka thënë këtu mysafir të baja Bigi din kush është doja e din edhe ti besnikin e kem thënë në Ramadanin shokun Besnik Ramadanin doja po besim baja din Bigi Shumë kalu një kohë shumë të mirë. Skubja po besmi, që Iron Man, edhe nesër niset ma dhe plasë të misionin në bua. Fala Dajës, Besi Daja, po, është tashma. E mirë, faleminderit, ju si jeni, ajni mirë. Mirë se të rarë në vëri. Mirë se ju gjeta, po s'po më thirrni ju anë. Këtu në vërtet jam të doja, në momentalisht gjinem të doja, jam këtu mësa të doja. Të daja, i bo Dajës shumë të fala, e gjithë familjes Dajës. Gjevdet qërë se e ko këtë stafin me kamera me sani, unë nuk tregova drejtën se qëtar kjo cingron dera aty edhe jenë. Kërë që emisioni shkom live, nisë të thuj Dajës pregatitu. Dajës i tregoj. Gjevdet, deri so... Që në ra kjo shërëmisar dhe Bigit dhe suksesën në talme. Faleminderit shumë, faleminderit që Bigi këtu porin me neve. Na tregon ti çtash neve se çka po ndodh në Arendal këtyre ditëve në VM. Këtyre ditëve po ndodh ne përgatitëm për festën e Flamurit, të festojmë festën e Flamurit sikur që festu për çdo vit, pse ekzistu komuniteti shqiptar në Arendal. Do të thonë kreat aktiviteti momentalisht do të okupohet në zonën me përgatitjen e Flamurit. Do të thonë jeni në përgatitje si për atje për këtë ditën e madhe, sikurse në Dramen, në Kristiansand, në Shi edhe në Oslo, pra që janë përgatitjet në sipër. Tregomni pra programin e kësaj mbrëmje? Programin dhe që sikur që ka qenë vitin do të kem program të mirë që fillon dhe diku mbara program nëse është sfera duhur e mirë vazhdon më ato që pastaj kem muzikë live apo jazz, kem musafir këngëtarës Edi Asnisin dhe Repadje. Mirë, do të thonë paska edhe muzikë edhe ato gjitha përgatitjet tjera që keni bërë aty. Gjevdet, unë pak se po ndërpet lidhja, kështu që na ka mbetur shumë pak minuta deri në fund programit. Tregom vendi ku do të ndodh kjo, edhe hymja ka është me para, pa para, qysh është? Pa para. Pa para po Big Man. Bigi pa konkret. Këtë doj sa i do të Bigi pa konkret Bigi. Bigi. Unë ja shoj faturën Dajës. Faturën Dajës. Ne këto festa i kem festu të ditën e Flamurit kem festu për edhe kështu në këtë rast do të thonë jemi në përgatitje sipër, po do të mbahet në vendin ku quhet Hove. Është diku 20 kilometra për qendrës së qytetit, aty është mbajt, është mbajt gjatë për çdo vit. Po hyrja është 100 kruna për antar. Okej, do të thonë një hymje simbolike, ja? Po, në hymje simbolike, kjo hymje do të mbulon veç dhe më thonë argjime që i lidhe me origine. Kështu që ata antarë të shoqatës më thonë vinë gjitha i kanë nga shoqata, dhe më thonë ushtin ato pjesë
Jo historike, do me thonë, jo, në shoqata. E po super, sa do këtu pak me ditë diçka. Çka keni meni për Big Mama, se na kena bërë pizza. Të nuk të promovojmë ta se çka ka në meni. Okej, s'është aktuale. Qebapa me flis. Qebapa me fli, që Big Mama erdhi. Meni shqiptare. Meni shqiptare. Kemi tentuar se meni shqiptare. Pite me spanaç. Po super, Xhevdet, falenderoj shumë të vërtet këto minuta që ti morëm nga ty, edhe ti i shfrytëzove këtu me neve këtu. Përshëndetje ki nga Big Mama, nga Drameni, nga gjithë ato shoqata Falë Dajës. Falë edhe Dajës. Bigi bën fare ata men. Si? Edhe doja po të bën shumë fjalë. Faleminderit. Si radio fon agona ishte ka si jam mesafiri. Faleminderit shumë Xhevdet. Miru pafshim. Zot mirë, sukses. Pro Jabra Xhevdeti ishte këtu edhe bisedum edhe me Xhevdetin, bisedum me Elvisin, bisedum me për plot njerëz tjerë, edhe këtu po kompletohet stafi këtu, marrëmendja që mundemi marrë edhe musafirt nga Shilet vinë aty, mas është edhe Big Mama, se kanë qef ata normal të Big Mama këtu, është seni madh, edhe ta përfundojmë pra emisionin këtu, sepse po afrojmë edhe minutave të fundit. A bën me shku me flet? Jo, ti nuk po shkon se kena 15 minuta, se edhe kena picën atje se mos po shkon po harxhito e pica. Kështu hajna bashkë të ton, edhe urnoni. Ja pra këtu komplet së bashku jemi, edhe knasia jonë pra Big Mama unë tregoj se patëm në emision pra për eventet që ndodhin në këtë muaj, edhe në muajin tjetër kemi reprezentant këtu, për shembull përfaqësuesit të shoqatës Nena Terez në Norvegji, në një qytet shi thirret atje. Këta e kanë një event me 1 dhjetor, ku do të ketë muzikë që ashtu që e përmendet i vetë, në qasi stili, për shembull, jo diçka e madhe, mirë po qetë bukur. Po ajo i ka hije për festën e Flamurit. Ajo i ka hije edhe vetë organizatorët. Modernizu gjithë, po harrojmë traditën edhe kulturën tonë. Kështu që unë desha që ti përshëndes edhe ti përuroj gjitha shoqatat që merren me këto aktivitete dhe po mundohen që të mbajnë si organizime, që edhe rinia këtu që janë mos harrojnë se prej nga vinë, mos e harrojnë traditën edhe mos harrojnë kulturën. Po ajo është me thonë, ato edhe pe bojmë. Suksese dhe inshallah sa më shumë organizimet keni këtu. Ato edhe pe bojmë edhe normal këtu e kemi edhe me Tushin, i cili na furnizoi shumë shpejt me picën edhe të punit ty. Dhe falenderoj shumë bravo me Tushin, gjete Big Mama. Me Tushi vesh një picë ka pru vesh. Ne jemi këtu 20 veta. Ne shkojmë me hongër atë picën para. Unë nga te se këtu në tjere e mori, edhe unë i marrë të gjisë tjera. Metodën kineze me 2 gishta. Bon doa që e kom luktin operum, se mos e kisha atë luktin operum, as njoni s'kishin mujt me hongër atë picë. Picën e të folë. Ka shku pica. Pas këtë hongërua, ju bos mirë pra, hajde se ma ndena shku, hajmë tjetër. Sa i përket picës e përshëndesim, jetë mirë Sinoni, a i për anë djek në alfet, në ndimoj shumë edhe për Bigin, se Bigi kësa e radhe gjithë derën edhe sigurt, dhe derën dhe më të mirë që i dut në alfet edhe Bigit edhe neve, ne jemi një radio që shpërndojmë valë tona ku do tani në botë, ku janë shqiptarët, po ashtu edhe për shqiptarët tonë në Norvegji. Faleminderit për Bigin shumë, me gjithë këtë losi që i ka nga udhëtimet e saj, sepse ne ishin në anë tjetër duke ndëgju. Papi them faleminderit edhe shpresojmë hera tjetër da kemi një emision më special, kështu që do të jetë ftume si në kuadër të artistëve dhe gjithë ata që kanë kontribuar shumë. Na sfertoj mish, po kjo ka marrë me kamerë me tin dera. E that, veç të qenë të sokati dhe qenë derën dhe hinë ta këtë ekipa mandena që ty përgatitur ty me pijama me kredit aty paguese, bëm hor kret, kështu ka zonë kur vjen se mos po bëm hor po ashtu. Na vina aty me Mercedesa me BMW-as, ne veçim me tregu që janë ble ato kështu më mirë. Çajo është më interesant me ditë që janë ble. Ato nuk i tregojmë, nuk i tregojmë, tutëm. Mirë, me vërtet kënaqësi e madhe që jemi tash, shihni pra u mbush këtë stafi aty, u mbush edhe dhoma, atje së bashku jemi këtu, që ta bëjmë edhe një lloj feste këtu. Kisha pas që për shembull Bigi me kënu diçka, mirë, po nuk pe lodhi tash, më na kënu një këngë diçka. Për momentin më me kënu vetëm Qingji vogël. Edhe ajo është këngë, pse jo, edhe ajo.
Të e kënu vetën e tu veç tu ra, këtu kështu dal gata. Të kënu vetën të ura. Po që edhe ajo ka kënaqësinë e vete. Edhe ajo ka kënaqësinë e vete. Ma merr mendja që e kalum disa çaste të bukura, me siguri se ju i kënaqur për shqisin e orë, mirë po edhe kjo u bën një falloj befasie këtu së bashku me neve. Unë ju kisha përshëndet që tash stafi që jeni musafir këtu, me na prit një 5 minuta se kemi një përmbyllje na këtu, edhe duhet mi përshëndet sponsorat edhe mi ju falenderoj se për ndryshe nalet qeshmja edhe duhet mi apo diçysh. Spagohet krediti edhe pastaj aty përballë kishit si mduket. Po. Çfarë kemi? Ç'është kemi gati kemi. Enver faleminderit shumë që ishit sonte me neve këtu. Afrim faleminderit shumë që ishit sonte me neve këtu. Ne do të jemi me juve atje natë mbrëmje, do ta bëjmë streaming live. Me siguri se shumica dhe presin kur jemi aty, ata që s'mundën më normal na ju mundsojmë atë punë për shembull, që do ta shikojnë edhe dëgjojnë atë mbrëmje aty, edhe me siguri pastaj së bashku do të shkojmë Dramen. Së bashku me juve, me valltarët, me gjithë atje, ta bëjmë edhe atje festën edhe ka dale po bëjmë edhe na si Big Mama, për shembull me kamera veç po livritim pi venit vend, edhe na po bëjmë një falloj misioni. Mos kopioni. Jo bre. Po Republikës edhe nesër e kemi një natë të mirë, kemi një këngëtar të folklorit. Nesër, a? Po çu shkojmë ne? E ke informacion ta dërgova më herët? Fatmir Bajra. Fatmir Bajra. Fatmir Bajra. Ajo është njëri i madh. Edhe Bigi vjen na kënon një vang aty. Edhe Bigi vjen. Babina nesër. Nesër Bigi Babina mirë po na i përshëndesim me të vërtet Fatmirin dhe me që ka më qenë mbrami bukën nesër. Mirë, ne i falenderojmë musafirët që janë këtu, ne stofi duhet të rim këtu se ta përfundojmë se mandena lekt nalin kret. Natën e mirë që po na presin këtu për shembull, edhe do të vazhdojmë ta përfundojmë emisionin Çash Bukër që me siguri se sponsorët thonë pëlqejmë edhe një shumë më të madhe se shumë bukur ka qenë desh tash. Femi si po kalon ti fotografuve mirë Big Mama se kur kjo ti korrigjon fotografiat, pastaj s'mundesh ti vetëm me fotografu pa lidhje se kam unë atë problem, ta kisha unë atë problem, mas pari nuk kisha ardhur në këtë gjendje këtu. Nuk vuj për komplekseve, kështu që ato që jemi. Okej. Kështu që po tash ato janë uno. Nuk e di se nuk është në punë pra keni edhe një herë turniri që bëhet tradicional në futboll. Po ty të kena prit. Na kena treguar që të kena pritur ty. Publikuar shumë herë, kështu që u rikujtojmë më një herë se turniri me 25 nëntor bëhet turniri tradicional Adem Jashari, kështu që shpresojmë që do të ketë. Po është e kena publikuar, kështu që mos të thojmë të ankon. Tash e kena ligën e kombën që zhvillohet nesër, domethënë Kosova me Maltën, Malta Kosova në orën 18. Shumë vend mirë Malta, shumë vend i bukur. Edhe Shqipëria me Skocinë. Kështu që edhe Skocia është diçysh atë Bellin, a ka Bell? Jo, se s'është Belli për Skocisë, nuk di shumë futboll. Jo, lexo pa. Po fal, po çfarë do të kena ty aty? Kështu që po mirë, pak për futboll po dim normal që nesër është interesant në të dy ndeshjet, për shembull ku do të përcjellin. Kena dy termina ndryshme, domethënë për orës 18 ose për orës 6 mbrëmje fillon Malta Kosova, tani për orës 15 mbrëmje kena Shqipërinë me Skocinë. Që është kena mundsinë të dy lojat po. Po mirë, unë thash kështu, të lexojmë pra në fund ato edhe një herë eventet që po ndodhin, ku po ndodhin që ju më përgatit për shembull me marr të lirë për punës ose me agjet mënyrën për shembull çysh me bë, edhe Big Mama veç po ndëgjon edhe tash po këshyr çapo bëhet tek po bëhet, është mirë që është me neve, edhe me siguri se Nistenishi e Kosova atje tash po shikojnë Big Mama se ju ka thënë do link atje shpejt më tregu që çfarë bëhet në Norvegji, nuk po rinta veç këtu me ulje, po pojnë edhe sa në kloje. Qysh me ju tregu me na ndjek nëpërmjet Facebook-ut. Vesh Radio Rilindja edhe Radio Rilindja. Okay. Radio Rilindja live through streaming Facebook, një radio që 30 vjet ekziston. Jemi ka ndojmë në Albanië, no? Një radio do të thonë që është më e vjetër se edhe RTK-ja, edhe Nistenishi dhe TV Klani atina, ai që kamin ai që e bën 20 vjetorin, që thiri këta ata këngëtarët. Se harum Fevzi. Blendi Fevziu, opinion 20 vjet, kështë tiri ata i mbledh aty çao bo, më mos disha sa çao bo në emision. Tash edhe na pra 30 vjetorin me Big Mama këtu, po bojmë për haj koft. Po si kena kriminalistat ata si kena Big Mama. Nuk ka dhënë kriminalistat, te Blendi Fevziu ishte kriministri më i madh, ishte vllavi i djali i Lazim Desanit, ai sjellë lekën aty dhe bë programi. Lazim. Ne do të bëjmë kontakte me ato. Kjo ka më shku në Dubai, normal që dihet kush është në Dubai.
ktheva. U ktheva. Ai takove? Jo, nuk ishin për momentin aty. S'ishin aty. Po çe. Po këtash aty fillojmë një herë se shumë ka evente. Po ti dëgjon edhe Bigi. I granë Rexha. Shkruaj po so kanë shkruar atje, po para se të shkoj deri atje, vjen shumë interesant një befasi e madhe për Radion Sonte. Big Mama, s'ko ka aq big që thonë Big Mama, se ne kuprit me qenë Tash jemi bë slim, kemi gënuar. Kemi rënë 40 kg. Ja, çesha, ti ke qenë bukur edhe atëherë kur ke qenë, edhe tash vazhdon të qenë. Nuk ma kuptu kërkush qëllimin e emrit tim Big Mama. Unë me të vërtetë kam qenë plot, e madhe. Po unë Big nuk është vetëm me trup fizikisht dukesh, me shpirt, me karakter, me personalitet. Ajo është vazhdon me emrin Big. Prandaj unë nuk e ndryshoj, këtë më thënë ata ndryshesh emrin, nuk e ndryshoj emrin. Nuk ka arsye të shoh ja. Ka njëri thon veti sexy mama, po hajt. Jo, aja lidhet edhe me. Faleminderit. Pra, alosh po vazhdojmë me reklamat ose me informatat, kështu thot një vajzë. Të nderuara në motra shqiptare, kemi nderin dhe kënaqësinë t'ju njoftojmë. Informojmë se me datën 24/11/2018 nga ora 18 në Oslo të Norvegjisë festohet 28 nëntori. Festa është vetëm për femra, do të ketë muzikë live dhe humor me këngëtaren dhe artistën ton Mira Islami. Eja dhe ti të festojmë, vallëzojmë dhe këndojmë së bashku. Festa bëhet të lokali i shoqatës Ilirida, adresa të Fettenvej 158, ose numri postës 0671 Oslo, hyrja është 150 krona. Për më shumë informata mund të kontaktoni organizatorët sa Dete Shusholli Hajdari dhe Lulieta Shusholli Habibi në Facebook. A ki një shkurtë të lexon Big Mama që shpejt aty edhe von kur e lexon kjo me siguri vin më shumë që tash. Lexoj çto Big Mama. Ska më nuk të tjerët. Që kjo është ç'është babica, ha? Që kjo ke se kjo është, po që kjo Lulieta çeko. Babina, ç'është babina? Babina. Kjo që ka për gra, duhet të ta lexoj. Unë besoni se kam qenë edhe në për festat e 8 marsit në për Gjermani, festat më të mira bëhen vetëm me gra. Po normal. Atëherë sharavesh et kënaqë. Atëherë kushtuar ditës së madhe të kombit 28 nëntori do të mbahet një koncert me muzikë serioze. Ku këto s'ni lezoj në Christian Sant në organizimin e Christian Sant Multi-Ethnic Voice në përsjelljen e producentit dhe kompozitorit shqiptar nga Tirana, zotri Elvis Duro. Data e mbajtjes së koncertit është 24 nëntor duke filluar nga ora 18. Adresa Adresa thoni me 1.000 euro që ky 1.000 euro i paguën se këtu Big Mama e ka ditur. Adresa pra është rreth. Apo do nëse me mutja vesh për vete me atë. Në aeroport pres. Se ja nisa me lezu edhe lajme edhe reklama, ka mos jam. Rini shqiptare organizon festën e 28 nëntorit. Mirë se vini në organizimin fantastik të festës së flamurit me muzikë ballë dhe humor të mirë. Festa mbahet me datë 24 nëntor, dita e shtunë në adresën Oslo, pra në Sallën. Unglebo që është në afërsi të universitetit në Blindern. Dyert hapen ora 19 dhe festa do të vazhdon deri në mesnat. Dhe ju që keni veshje kombëtare apo vetëm dhe plisa të vini ashtu veshur. Kjo më pëlqen. Bravo, kjo ishte diçka pak më e veçantë. Mosha 18 vjeçare dhe çmimi i biletës kushton 100 krona. Po, paguen në gjithë llogarin 1503. A do të më tregoj duke shënuar emrin dhe mbiemrin e personit. Veni re, çmimi i biletave do të lëviz nga dita e diell, pra nga data 11/11/2018, ku do të kenë një kosto më të lartë. Për më shumë informata vizitoni linkun e tyre të paraqitur në faqen e Facebookut. Albansk Rinia shqiptare. Pe folin norvegjisht, a? Jo, uj, water. Pastaj janë nisën diçka këtu me shkruajt. Velkommen kom fandango. Mos Vashera. Veç ai ndëgjove që aty çmimi fillon për shembull është një bilet. Po. Tu afru data
Shkon. A kinina e diçka si stili diçka ja. Po gjithkund është normale është. Po. Sa më herët i bleni biletat është më lirë. Ditën e fundit çdo kund dhe çdo koncert në për tërë botën janë ashtu rriten. Po kur je ti koncert për shembull, po kjo është Jo, kur Madonna. Sigur në aeroplan është, ashtu sa datës që fluturon, çmimi shkon më. Alush, tani cek edhe një herë këtë informatën që kishte Femiu vet, turniri tradicional Adem Jashari. Njoftojmë të gjithë të interesuarit se turniri tradicional Adem Jashari këtë vit do të mbahet me datën 28 nëntor e diel në Oslo, Bjørntorhallen. Çmimet janë 5.000 korona për vendin e parë dhe çmimi i dytë 2.000 korona për vendin e dytë. Adresa edhe njerë pra në hakë këto Bjørntorhallen, kurse për ata që do të paraqesin ekipet e tyre do të shkruajnë emailin e tyre styret alvakrel@fk.no ose në numrin e telefonit 90645423. Shpejt edhe një, shpejt para se më përfundu. Sa i përket një dhjetorit, festën 27 nëntorit që kanë Terez keni biseduar në program. A ka mundsi një pyetje? Po. Gjithë këto festa, gjithë mbahen me datë 24. Jo. Një dhjetor, 2 dhjetor, 24. Edhe shoqata ndryshme. Shoqata ndryshme, edhe vende ndryshme. A ka mundsi një propozim vajat? Po. Vitin e ardhshëm bëni gjithë shoqatat bashk, edhe ta bëni një me vlerë të madhe edhe ta bëni të madhe ashtu si ju ka hije. Shumë shpërndam dukeni kështu. Po tash në regjia di sa ka, sa është e lartë. 3400 kilometra. Po punë madhe për një fest 28 nëntorit i bëj edhe 20.000 kilometra. Jo, po ata shkojnë në Prishtinë, në Tiranë, në Shkup, nuk vinë këtu hiç nosto. Se bileta njëjtë është. Ashtu sikur Bigi po thotë ne e them në emisionin e kaluam, ne duhet bëhemi bashkë sepse i kemi pas forcat e bashkuar më herët. Këto vitet e fundit jam ndoshta pak klima, por në atë aspektin asaj klima ka ndryshuar, tash më nxehtë po bëhet tu se sa në vendlindje. Kështu që ne duhet nxehemi edhe pak edhe një herë, të afrohemi edhe të bëjmë organizime qendrore këtu në Oslo, të ftojmë artistë eminent këto festat edhe ta bëjmë si ka hije. Kemi 17 shkurtë. Kurse po, 17 shkurtë. Një informatë kam se kjo shumë e rëndësishme dhe Bigi. Çfarë shumë përshëndetje që nuk ka mos po i falenderojmë shumë këta që po na çojnë përshëndetje, urime në Insta e kret ato, në Twitter e kret ato nuk ka kapacitet me lexu kret se është u po do munoj kë inshallah na hindo pari. Hajt fol. Dita 20 nëntorit do të kremtohet edhe në lokalet e Qikshës ku jemi ne tani këtu. Organizimi ky i përgatitur në patronazhin e shkollës shqipe dhe shoqatës Rilindja që jemi ne. Nxënësit e shkollës do të begatojnë programin me këngë recitime, kurse grupi mysafir që do të jenë pjesë e këtij manifestimi janë shqiponjat nga komuna e fqinje e Oslos, Prafolo. Do të bëhet fjalë për koreografën e mirënjohur Arta Drenica Mexhani dhe grupin e mrekullueshëm të Vallëve. Kjo kremt festive do të ndodhë me datë 2 dhjetor e diel nga ora 14:00 pra në lokalet ku jemi edhe ne me studion e Radio Lindjes. Ta përfundojmë çysh duhet mirë dhe ti përshëndesim ata edhe pastaj normal të him çasoj picës se marrova këtë. E tash ndëgjoj Bigi. Radio Inter FM och Radio Lindja sändningen är nog slut. Ansvarig redaktör för Radio Inter FM Dogan Gürsel, ansvarig redaktör för Albans sändning Alush Balici. Hendelser kan sendes til Radio Inter FM postbox 20 Grefsen 0409 Oslo. interfm@online.no eller postalbane.no. Nå overtar FM-sendinger Radio Latin America. Vi är tillbaka nästa uke, samma tid och samma dag. Ja, älskar dig. Ja, bravo. Çfarë është? Latin America kur e nin që tash do bëj momën e thirrën latinsko. Ta thënë për edhe shqip, me që të dashur të dëgjues programi në Radio Inter FM, domethënë valte Inter FM-it përfundon tani. Redaktor përgjegjës për Radio Inter FM është Dogan Gürsel, kurse redaktor përgjegjës për gjuhën shqipe është Alush Balici. Ju mund të na ndëgjoni në Facebook vazhdimisht, Instagram, në Twitter dhe në YouTube. Po ne këtu e përfundojmë dhe tani me FM përfundon këtu, net radio dhe ato gjitha tjerat e jetës vazhdojnë në FM, domethënë varet FM përfundojnë këtu. Duke i përshëndet gjithë notar over Latin America share lytere so bli glad för det. Edhe na vazhdojmë me këto minutat e fundit këtu, i përshëndetëm ata se tash me Latin America e nisën atje Ricky Martini e këto konga tjera në FM domethënë. Po net radio është ajo ardhmënia edhe DAB sistemi që është tash në Evropë, tash s'po di sa kamri atje te na në Kosovë ky sistem, po alo është FM, po më mendja te na alo është FM, ja. Po. Mirë, që Femiu për përgatit aparatit, tash
me na bo long me fotografi, bravo, ku sa selfie. Edhe përshëndetje ki edhe prej Kosovës ka shumë, edhe prej Shqipërisë, Saranda, prej vendeve ndryshme, Maqedonisë normal plot janë. Kështu që nuk po him detale se atëherë mesim se po që ditën po thonë çfarë po bën Big Mama atje këta Kosovës. Po pse veç atje me nejta? Po, i kom habit kohën e fundit sa më shohin për cilin Instagram kur ishe në Istanbul, kur ishe atje, kur dolen në Oslo. Kështu që as vetun se di ka po dal, veç e di që jem në aeroplan edhe pa gjuf. Po çao, që kjo është e mira. Po përshëndes gjithë shqiptar kudo që janë, pa marrë parasysh nuk kisha ndajt Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, po gjithë shqiptarëve urime festa e 28 nëntorit dhe ju dëshiroj gjithë të mirat në jetë, shëndet, fat, lumturi edhe inshallah të bashkuar gjithmonë. Edhe ne përfillojmë këtu, e kënaqësi ishte sonte pra një befasi e madhe me plot musafirë, telefonata, gjithë ato. Regjet Mërkurën kush është? Të Mërkurën është Sokol Gjakova. Artist këngëtar, po, kështu që unë do ta publikoj edhe në faqet e radios me fotografi dhe me personin, po ma gjënësisht ai vet do të na tregoj të Mërkurën. Okej, super. Orës 20 siç do mirë po live do jem prej orës 21. Super. Pra ai do të jetë këtu me ne të Mërkurën, kështu që qëndroni në valët e Radio Linjës, për ndryshe në Net Radio 24 orë keni aty. Kënaqeni me muzikë, duke punuar, duke vazhduar, duke fletur. Ata që janë që kemi domethënë dëgjues fast ose të përgjithshëm i përshëndesim shumë, ju urojmë një mbrëmje të këndshme të bukur. Kështu që kemi kaluar bukur një mbrëmje befasi, premtën tjetër edhe të Mërkurën tjetër nuk po ju tregojmë kush vjen, dikush vjen, po kush nuk po ju tregojmë mund me ardhi ora, nuk po të kallzoj kur gjë. E di që dikush ka marrë këtë koncert në Oslo, po tash a vjen në radio se di veç, a shkojmë në ata se di. Po më para. Ose Big Mama, këtu Pëlqen Big Mama, nuk dihet alo. Kështu që shqiptar ku do të jeni, natën e mirë. Natën e mirë. Radio Rilindja. Radio Rilindja. September